Ish kryeministri Sali Berisha në nënhetim për korrupsion në lidhje me procedurën e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani, humbi betejën e radhës në përballjen me drejtësinë shqiptare. Gjykata e lartë vendosi në dhomë këshillimit të mos pranojë rekursin e deputetit demokrat dhe të lërë në fuqi masën e sigurisë së arrest në shtëpi me mbikëqyrje policore, firmosur ndaj ish kryeministrit Berisha që më 30 dhjetor 2023. Përmes avokatëve, Berisha synonte heqjen e kësaj mase duke pretenduar se nuk ekzistojnë kushte dhe kritere që ai të mbahet në arrest shtëpie. Por kërkesat e tij nuk janë gjetur të drejta nga Kolegji Penal i Gjykatës Supreme. Një ditë më herët gjykata e posaçme vendosi të rrëzojë një tjetër kërkesë të ish-kryeministrit për revokimin e të njëjtës mase. Sali Berisha është në hetim për korrupsion, ndërsa dhënë drejti Jamar Bërmaltezi dyshohet për korrupsion e pastrim parash. Berisha dyshohet se ka favorizuar dhëndrin e tij të privatizojë ish-klubin sportiv. SPA ka vendosur të zgjasë afatet e hetimit edhe për 3 muaj dhe pritet që ky vendim i prokurorëve të posaçëm të miratohet nga gjykata. Sali Berisha thot se arrestimi i tij është politik dhe se mbajtja në arrest shtëpie po bëhet me qëllim që t'i digjet mandati i deputetit.